Me që ngjarjet politike në Kosovë zhvillohen me sekuenca të shpejta, shpesh na ndodh që edhe kaluara e afërt të na kujtohet veç në sekuenca të paqarta. Debati vazhdon e zhvillohet se cila është zgjidhja dhe derisa kjo ndodh, shpesh harrojmë se ku filloi problemi. Tani, kemi një situatë politike që për t'i dhënë epilog është dashur ta fusim në skenerin e rrept të gjykatës kushtetuese. Janë dy anë me qëndrime të ndryshme, por që vetëm para 2 muajsh përbënin një qeveri me një qëllim. Ishte një mision i nisur nga dy parti politike që hasi në rrug pa kalim pas vetëm 52 ditësh. Ishte Lëvizja Vetëvendosje, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe një koalicion shprese. Çfarë ndodhi me të? Në fushat elektorale, partit politike garojnë me programe. Por, qytetarve u kërkojnë vota me thirje. Thirjet bën me slogane. Sloganet sësht e thënë të jenë kuptim plota. Ato thjesht duhet të jenë frymëzuese. Në zgjedhjet e fundit në Kosovë, dy parti që do në fituese i kishin të tilla. Vetëvendosja premtonte se përfundimisht ka ardhur momenti shumë pritur. Me 6 tetor do të lind një diell që nuk do të përëndoj kur më, sepse tash erdhi dita. Dërsa LDK i ftonte qytetarët në besim. Besoni në LDK. Besoni në fuqinë tuaj. Bashk do formonin koalicionin e shpresës. Unë dua që me vjosëm të bashkëpunoj edhe në tarë. Na jetë shpresa vdese fundit. Në politik mund të mjaftojnë 52 ditë. Election night coverage continues. Në vitin 1992 po mbashin zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. George Bush i vjetri po garonte për një mandat të dytë. Mandati i parë i tij ishte një sukses i jashtëzakonshëm në politikën e jashtme. My job has been made easier by a leader who's taken a lot of Bush ishte diplomat i pakrahasueshëm. Gjatë mandatit të tij, muri i Berlinit kishte rënë. Gjermania ishte ribashkuar dhe po futej në NATO. Përfundimisht, lufta e ftohtë i takonte historisë tashmë dhe Bashkimi Sovjetik ishte futur ngadalë në rrugën e demokratizimit. Demokracia liberale më në fund kishte mposhur komunizmin dhe fashizmin. Amerika, hegemonia e vetme globale. Ky sukses i madh i Bushit duhet t'i asiguronte edhe një mandat si president. Por nuk ndodhi ashtu. We have a question right here. Yes. Sepse në të njëjtën kohë, SBA po përballej me recesionin më të madh ekonomik qysh prej viteve të 80-ta. Amerikanët mësu interesonte fort për fitoren e demokracisë kur vetë kishin humbur punën. How has the national debt personally affected each of your lives? And if it hasn't, how can you honestly find a cure for the economic problems of the common people?
Bush un poshtë nga Bill Clinton, një politikan i ri amerikan që krejt çfarë u ofron amerikanëve ishte shpresa. I could help to change all our people's lives for the better and bring hope back to the American dream. Derisa Bush vinte me suksese diplomatike, Clinton silte shpresa. Qytetarët amerikan shpresë do. I still believe in a place called home. Njëzete 7 vjetë më vonë edhe qytetarët e Kosovës krejt çfarë donin ishte shpresa për një jetë më të mirë. Zhvillim ekonomik, punësim. Vendendosit dhe LDK ishin dy parti që po u asilnin. Bashkëpunimi për 2 vjetë në opozit, dikur partit antagoniste i kishte afruar. Kujtim për kurbë dhe me lonë në këtë halë të botë. Ma dje atë shumë sa që përkundër historisë me plagë në mesvete dhe dalimit madh ideologjik, vetë vendosit dhe LDK donin që si një subjekti vetëm të futeshin në zgjedhje. Mundësia e bashkëpunimit ishte bërë e ditur qyshkur ish-kryeministja Radina i dha tërheqje. Ne me lidhet në Demokratike të Kosovës, si dy partit më të mëdha politike në vend, si opozita e këtij vendi, do të vazhdojmë komunikimin dhe koordinimin me njëherë në ditët në vijim. Afria e madhe nuk u finalizua me një koalicion të përbashkët para zgjedhor, por kurse s'kishte ndryshuar. Qysh natën e 6 tetorit u ri theksua se opsione tjera nuk ka. Qysh nesër do të vendosi kontaktin me Lidhën Demokratike të Kosovës në mënyrë që me subjektin me të cilin ishim në opozit ta kurorzojmë ndryshimin ashtu që të bëhemi qeveri. Duhet ta respektojmë sekuencën e qëndrimeve tona politike. Me Lidhën Demokratike të Kosovës kemi pasur bashkërendim të mirë opozitar, është për të ardhur keq që nuk e shëndruam edhe në projekte përbashkët me koalicion parazgjedhor siç po ta propozuar unë. Por si do që tjetë, jemi ku jemi dhe unë atyre u ashtri dorën e bashkëpunimit. Fryma shpresës do kthej në koalicionin e shpresës. Ne kemi kuptuar mesazhin që qytetarët e Kosovës e duan ndryshimin, e duan që Kosovës të kthehet zhvillimi, mirëqenia, drejtësia, barazia. Dhe në këtë drejtim kemi konsideruar që duke marrë parasysh vullnetin e popullit të shprehur në zgjedhjet e 6 tetorit, rrjedhimisht edhe në atë kuptim ne po e çonim përpara ose po e ecësonim vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Prandaj edhe kemi konsideruar që ka qenë një koalicion i shpresës. Dyshime mund të kishte për kohën, jo edhe për partneritetin. Do të na shkoj mbarë mirë, sepse jemi pajtuar që do të qeverisim bashkë. Më e rëndësishmja është që të dyja partitë treguan vullnetin e mirë për të qeverisur bashkë. Megjithatë, ajo që pritet të arrijë brenda ditësh, mezi u arrit brenda muajsh. Entuziazmi abstrakt për bashkëpunim jazinte frymën nevoje që imponon konkretizimi ndarjes së posteve. Përkundër se u takojnë cepave të kundërt ideologjik, ishte arritur shpejt pajtim për programin. 100% ne kemi arritur pajtim të plot. Pra drafti i programit qeverisës shumë shpejt, gjithsesi pas marrëveshjes së nënshkruar, do të bëhet publik. Por, caktimi ministrive dhe posteve të tjera politike mori kohë. Nuk kemi barikadime, pra jemi duke diskutuar dhe negociuar për të ndërtuar mirë besim dhe mirë kuptim që së bashku ta arrim deri tek një marrëveshje për bashkëqeverisje. Për pak minuta do ta kemi një çëndrim zyrtar të qeverisjes. Faleminderit, nuk kam koment, mundem me bisedu me ata, nuk kam asnjë koment. Po ishte pjesa dene çka ka ndodhur. Nuk kemi pas kur gjë lidhur me koalicionin. Tash në retrospektiv, nga vetëvendosja thonë se ishte LDK-ja që e zhagiste punën. Dhe kjo ndodhe me një plan malicios prapa. Ne na kujtohet në atë kohë zvaritja se deri kur u certifikuan, prej momentit kur përfundoi rezultati, domethënë dita e zgjedhjeve deri në certifikim të rezultateve, ishin më shumë se 50 ditë.
Dhe në këtë drejtim, ne kemi qenë në dieni edhe në atë kohë, sepse kemi pasur informacione të ndryshme, se si LDK-ja insistante gjithsesi kalimin e pragut të nismës. Madje, si pas dyshimeve tona, është pikrisht LDK-ja që i ka ndihmuar edhe në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa përmes njerëzve aty, që të bëhet, si me thënë, anulimi, her pranimi, her anulimi i votave të Serbisë në Kosovë, parësisht prej kalkulimeve të tyre politike. Pra ka pasur në një ndërmarje të organizuar dhe të orkestruar qysh në atë ko. Pretendimet e vetëvendosjes mbesin të tilla. Pretendime. E vërtet është zvarritja që ndodh pothuajse gjithmonë nga dita zgjedhjeve deri tek konsolidimi i institucioneve të reja. Kjo është edhe pika ku çalon demokracia e re kosovare. Nuk është as rënja e shpeshtë e qeverive, e as ndryshueshmëria e preferencave të votuesve, por pazaret pas zgjedhjeve deri tek formimi i qeverisë. Në vitin 2014, qeveria ishte formuar 180 ditë pas zgjedhjeve. Në 2017, 90 ditë pas zgjedhjeve. Dhe në 2019, 121 ditë pas zgjedhjeve. Nëse bëhet një krahasim me shtetet europiane, dallimi është gjigant. Po u analizua formimi i qeverive dhe kohëzgjatje formimi të tyre në 27 demokraci në Europë, delse në Europën perëndimore formimi i qeverisë zgjat mesatarisht 28 ditë. Kurse në Europën qendrore dhe atë lindore, një ditë më shumë. Profesori new-yorkez Fred Kokozeli thotë se Kosova nuk përcjell një trend të tillë për shkak se ende nuk është krejtësisht demokratike. Kosova it's in a process of democratizing. It isn't, it's definitely not a consolidated democracy. The kind of place political science we think of consolidated democracy, I think that the term is usually where the democratic rules are the only game in town. And I think in Kosovo you're still in the process of developing democratic norms. You often have the same players in different configurations. Formacionit të ndryshme në pozicionit ndryshme, por me qëllime që kryesisht nuk ndryshojnë. Vetëvendosja dhe LDK për një kohë të gjatë u futën në një replay takimesh që krejt çfarë prodhoni se rezultati ishte një tjetër takim. Nuk kemi se çfarë deklarojmë, bisedimet vazhdojmë, kemi një pauzë. Atëherë thuaj se po vazhdoni takimet për koordinim të më të tjeshëm. Sot, shpjegimi është ndryshe. Ka pasur kërkesa të vazhdueshme që ata kanë konsideruar që ne mund të mos i pranojmë deri dhe me shtë të dështoj për koalicioni. Por që ne kemi qenë shumë të interesuar që ta bëjmë këtë koalicion. Në vetëvendosje ishin aq të interesuar për të formuar koalicionin sa që ishin pajtuar që pjesë e negocimit për marrëveshje të bëshin edhe ndërkombëtarët. Të cilët dikur thuajse nuk duhet të imponohen me ndikimet e tyre mbi politikanët kosovarë. Ne, nëse besojmë në Republikë dhe në demokraci, atëherë do duhet kishim ndihmë ndërkombëtare, por jo tutelë ndërkombëtare. Faktorëve ndërkombëtar ne u kemi parë vetëm dorën e djathtë, u kemi parë rregullisht dorën e babait, por dorën e nënës nuk e kemi parë asnjëherë. Dora e nënës mund kishte afruar dy partnerë potencial, por marrëveshja përsëri kishte dështuar të arrijë, të paktën përkohësisht. Derisa data për dorëzimin e një emri tek presidenti ishte pranë. Nuk ka parafrim të pozicioneve nga ana e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ata insistojnë në propozimin e tyre të vjetër. Si Lidhje Demokratike e Kosovës, ne jemi të bindur se zgjidhja që ne kemi ofruar kohët e fundit është një zgjidhje që i kontribon në marrëveshjes qeverisë. Një takim Daras Kurti e Mustafa kishin pasur para praktisht edhe me Richard Grenell, emisar special i SBA-s për Kosovën. Hera e parë kur amerikani kishte ardhur personalisht në Kosovë për treguar se heqja e taksës është e rëndësisë jetike. I told Mr. Kurti, i thash zotri Kurtit, dhe do ta pyes secilin lider politik të Kosovës se zhvillimi ekonomik është fort i rëndësishëm dhe se tarifa 100% duhet të hiqet.
koalicioni përfundimisht u arrit. Ne tashmë e kemi nënshkruar marrëveshjen, jemi marrur vesh për të gjitha. Më tre shkurt u konkretizua përpjekja kolosale për të mbajtur gjallë dhe në një qeveri e shprese. Por, rrugtimi jo shumë shpresdhënës deri tek marrëveshja politike, shpresu kishte dhënë vetëm kundërshtarëve politik. Nisja e këtij koalicioni ka qenë një farë mosbesimi reciprok. Nëse veç ju kujtohet edhe ato negociatat e para, u takun për mu të akordu, për mu të aku, dhe me dhanë veç ishin shaja që këj koalicion nuk do të ketë jetë gjatë. Mos pajtime qysh në ditën e një shifrore të qeverisjes nuk vëreshin vetëm brenda institucionave. Sinjalet kapeshin edhe nga vërtues të jashtë. E kaluara me kundërshtime të qarta mund të flas nganjëherë më zëshëm se sa aktualja e turbullt. Pikëpara janë parti historikisht të ndryshme origjinë, të ndryshme ideologjike me trashëgimi politike krejt tjetër, të cilat i ka bërë bashkë një moment specifik. Thot, një naracioni se duhet të dilte në opozit një kasta këtë me politike. Ma shumë, prandaj, kanë qenë edhe si koalicioni zorit, se sa i shpresës. Kur është bo koalicioni edhe kur është synu me u fut në me qeverisje bashk, të dyja palët e kanë pa këtë mandat, jo si partneritet afatgjall, po ma shumë se si ta shfrytëzojnë këtë mandat për të rritë për vetë. Po në negociatat për koalicion, ku palë bënin hapa unilateral shpesher, që vazhdimisht, qëfar doj besime që eksistante, gryhe vazhdimisht. Ata momente që u bë qeveria, ajo tashmë u bë me një farë doj gjakut prishur. Për bashkimin të ri qeveritarë, shumë pakoj u desh të dilin në sipërfaqe dallimet. Vetë vendose e LDK tashmë ishin në një qeveri, por shumë shpejt do nxjerrte krye një çështje për të cilën partnerët do të mbanin dy qendrime. Gabimi kishte gjenezën qysh në fushatën elektorale ku vlersoi se raportet me Serbinë s'do jenë çështje ekzekutivit të ardhshëm. Tu mendoj që ka qenë një probleme kryesore edhe të mënyrës si u formu koalicioni fundit, nxjerrja e fundit shmangej absolutisht tema e dialogut. Fokusi kryesisht ishte bartur tek tema si korrupsioni e zhvillimi ekonomik. Megjithatë, në marrëveshjen e qeverisës së të dy partive fituese, kishte një pikë ku përmendej se në raport me Serbinë do të largoj taksa vendosur 100% për mallrat serbe dhe do të zëvendësoj me reciprocitet. Por politika amerikane kërkonte kategorikisht që përveç heqjes së taksës, të mos vendosej tjetër mas penguese. Ky ishte një qëndrim i palëvizshëm i amerikanëve, që lëvizi më pas pozicionet e partnerëve qeveritar. Qysh në start, domethënë edhe mrena për mrena kuvenit, po edhe në vendimarit e ekzekutivit, kanë pas dalime. Edhe kur veç fillon, do më thonë, me dalime, shijet që përfundimi do tjetë shumë i shpejt. E ndërtuar në themele fragile, këtu kishte filluar edhe numrimi mbrapsht i qeverisë së re. Dalimet për taksën dhe reciprocitetin ishte diçka që shihej, por dy partnerët kishin edhe problemet e tjera. Pengesat më të mëdha, edhe unë personalisht i kom pa me zëvendës kryeministrin Hoti, ku se cilën pun të mirë të qeverisë tenton të disi ca, si me thënë, minimizonte ose ta pengonte. Dhe dyja palët kanë munges mos besimi dhe kanë ambicje, kishën ambicje të vetat, që i dhe interesat të vetat, që binin desh me interesin që të vazhdojnë të qeverisë. Qeverisja do vazhdonte, por jo edhe për kohë të gjatë. Telashave lokale ju shtua edhe një global. Rastet e infektimeve me COVID-19 kishin filluar edhe në Kosovë. Kjo situatë e kishte shqetësuar Isa Mustafën. Ai shkruante në Facebook se nevojitej shpallje gjendjes së jashtëzakonshme.
i alarmuar për të njëjtën çështje dhe presidenti kishte njoftuar për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë për diskutuar reagimin shtetëror në raport me virusin. Menjëherë pas asambledhje Thaçi doli me një propozim. Do t'i propozoj Kuvendit të Republikës së Kosovës dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë. Propozimin e presidentit qeveria kishte kundërshtuar duke cilësuar si ekstrem dhe të panevojshëm. Ajo që është propozuar nga presidenti si gjendje jashtëzakonshme, është konsideruar dhe shifet si mas ekstreme. Por, jo gjithë antarët e kabinetit qeveritar ishin të një mendje. Ministri punëve të brendshme i shqetësuar deklaroi në Klan Kosovës se mendonte ndryshe nga shefi i tij. Pra, mund konkludohet se ju po thoni se duhet të shpallë urgjente jashtëzakonshme. Po, sigurisht. Ky ishte edhe fillimi i fundit të qeverisë Kurti. Mendimi ndryshe i Veliut ishte konsideruar i papranueshëm. Ai prish kohezionin qeveritar. Kurti sharkoi Veliun, duke akuzuar për shqetësim të qytetarëve. Më vonë, një konferencë për medje, deklarimi i Veliut ishte konsideruar si akt tradhtar. A jeni për shpallën në gjendje të jashtëzakonshme? Po, sigurisht. Jo, ministër. Po, sigurisht, jo, ministër. Shkon më dhonë po, sigurisht. Nuk mundet ministri të shpallë gjendje të jashtëzakonshme në mesnatë. Nuk mund ta mbështet. Shpallje në gjendje të jashtëzakonshme. Të paralajmëruar nga presidenti, pa u konsultuar me partnerin tënd të koalicionit. Nuk mundesh. Ose edhe mundesh, po pastaj nuk mundesh. Sepse të shkarkoj. Kam kërkuar një emër tjetër prej atij i cili shprehu një tradhti të dyfisht. Tradhti ndaj qeverisë ku bën pjesë dhe gjithashtu tradhti ndaj policisë Kosovës. Edhe LDK me terme të njëjtë kishte vlerësuar veprimin e Kurtit. Ai kishte shkelur marrëveshjen politike në mes të dy partnerëve. Si rjedhoi, qeveria s'mund vazhdonte, jo në të njëjtin formacion. Shkarkimi i ministrit brendshëm Akin Veliu, i cili ka qenë një herë edhe një nga dy tre figurat kryesore në Lidhen Demokratike, ka qenë e qartë që është provokim i panevojshëm i rënjes së qeverisë, sepse për gjithë kënë ka qenë krejtësisht e qartë që asnjë parti nuk mund ta përballojë një ofendim të tillë. Përveç shkarkimit Veliut, arsye tjetër e pakënaqësisë së LDK-s ishte edhe mosplotësimi i kërkesës amerikane për heqjen e taksës. Tu jemi të bindur se një qeveri e tillë rrezikon marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prezencën ushtarake dhe paqësorë amerikane këtu, prezencën e saj ekonomike dhe pashtu përkrahjen politike që kemi pas dhe do ta kemi në tardhmen për njohje të reja, jo për njohje. Në fund për LDK-n doli që ruajtja e partnerëve me SBA të ishte shumë më e rëndësishme dhe më e madhe se gjithçka tjetër. Por edhe një farë forme ruajtja një farë lloj kredibiliteti dhe autoriteti të një pjesë të elitës së vjetër të LDK-s, më thonë të Bledidiu, të një pjesë që ndjeje krasnuar nga fryma një farë forme e Zotit Kurti. Për vetëvendosjen, LDK-ja rrëzimin e qeverisë dhe qëndrimin për reciprocitetin i kishte veç arsye publike. Qëllimi ishte i fshehtë dhe buronte nga diku tjetër. Fare nuk ka qenë arsyeja rrëzimit qeverisë Zoti Veliu e as anti-amerikanizmi, si që kanë theksuar ata. Arsyet kryesore janë dy, besoj, që janë shumë të fuqishme, në kuptimin që qëndrojnë. Është e para marrëveshja rrezikshme që e ka në plan presidenti Thaçi, dhe i duhet firma e tash kandidatit, domethënë Zotit Hoti, i duhet firma ati në atë marrëveshje të dëmshme, që dëshiron të ashtu e për para. Dhe në anën tjetër, bindja ime është që këta i kam frikë jashtëzakonisht shumë shtetit të së drejtës. Ky parlament ju ka zgjedhë, ky parlament ju shkarkon. Demarkacioni, demarkacioni, qakori, zhlepi, zhlepi, qakori, demarkacioni, top, kërri kërëministës, El Shrut Bajram.
Tri pushtetet kryesore në Kosovë sot. Edhe juve zot deputet, ju kisha lut mos udhiqen, mos ndihmoni emër tem. Çfarë do të kenë qenë arsyet ato çuan në një moment konkret? Seancën maratonike të 25 marsit. Me maska e dorza për të ruajtur nga virusi, por me fjalime që skurseni në skë. Se cili me akuza për afërsisht të njëjta, akuzonin njëri tjetrin për të njëjtën gjë. Pas një seance që po zgjaste pavonësisht, erdhi edhe koha e votimit. Qeveria Kurti, ra. Janë 82 vota për mocionin, 32 kundër dhe një abstenim. Me këtë konstatoj se Kuvendi e miratoi mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë dhe i mbyll punimet e kësaj seance. Koalicioni premtuar i shpresës tashmë ishte një e kaluar 52 ditëshe. Kundër qeverisë, përveç LDK-s si iniciuese e mocionit, kishin votuar edhe të gjitha partitë tjera opozitare. Komplet qasja ka qenë e gabushme e zotit Kurti dhe nuk më jemohojmë edhe faktin në aqarimin e raporteve me aleat tanë me theks veçantë Shëbat. Do të thotë, kushdo që dhe i sot do shësvidu faktin në rajon, në Balkan e me theks veçantë në Kosovë, është dasht me e kuptu që do të ketë fakturë. Por jo, të gjithë mendojnë se kjo faturë do të paguhet nga Kurti, madje mund të jetë kundërta. Albi Kurti i ka konvenuar shkarkimi qeveris, duke menuar zgjedhje të parakoshme, ai ka besuar që do të rritet fol martirizimit që do t'i bëhet përmes shkarkimit nga gjitha partitë tjera. Mua më zhdukur gjithmonë që do t'i Kurti më shumë me ka menduar këtë mandat si një shkallë për të shkuar drejt zgjedhjeve të reja, ose që zgjas sot zgjas, mirë po që gjithsesi të fitoj më shumë pik duke gryer pak prej elektoratit të LDK-s. Zoti Kurti synon më shumë pushtet, zoti Kurti nuk është i kënaqur me një 25% dhe me kufizimet, ai synon mandat shumë më të madh se sa që ja ka jau vota 6-tetorit. Një supozim i tillë demantohet nga vetvendosje. Ne nuk e kemi ditur që shkarkimi i zotit Veliu do të qënte në një situatë të rëzimit të qeverisë. Nuk rëzohet qeveria për një minister. Me gjitha të, u rëzua. Qoftë për një minister, qoftë për arsye të tjera. Por shqetësimet e Veliut më vonë do të përligjeshin nga vetë shkarkuesit e ti. Qeveria në detyrë e Kosovës nuk kishte shpallur gjendje të jashtëzakonshme, por masat e kishte marrë përkitazim me një gjendje të tillë. Arsyet e shkarkimit të ministrit brendshëm ka ndalë tjenë shumë irrelevante për so kohë që paka shumë njëtë atë masa që i kështë propozuar Agim Veliu e për cilat ishte shkarkuar u implementua nga kryeministri Kurti rrëth një muaj më pas. Masat të cilat do dilin se janë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Qeveria Kurti ishte qeveria radhës që kishte shkelur aktin më të lartë juridik të vendit, gjithmonë në pretendimi se kjo bëj për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Më vonë, me disa masat të tjera, përsëri ishte shkelu kushtetuta nga qeveria në detyrë, po përsëri në arsyetimin e njëjtë. Situata me pandemi në njërën anë dhe kriza politike në anën tjetër ka krijuar një vertigo. Paqartësi totale për qytetarët e shkaktuar nga dallimet e qarta mes politikanëve. Kaos i deshku se cili interpreton diçka. Disa interpretojnë ligjet, të tjerët interpretojnë kushtetutën, dhe të gjithë bashkë interpretojnë interpretimet e njëri tjetrit. I think the parties and the party leaders probably have very different understandings of democracy and what the rules are in some regards, right? They all know the functional rules, they all know the constitutional rules, although those are definitely things that get debated, right? Interpretations of clauses and phrases are always open for debate. I think there are some differences in terms of the norms of democracy between the parties. Dallime zvoglon ose thekson varësisht nga pozicioni. Derisa gara bëhet ndarës mes triumfit të demokracisë dhe lojtarëve që duan fitore brenda saj. One thing I used to say to my students is that, you know, democracy is really all about the losers. Right? If you lose an election, right, what happens? Right? In a democracy, if you lose an election, well, you try again, right? You may try again in a different party, or you may try again in some other way. In a non-democracy, non-democratic regime, right? If you lose an election, you're out, right? It could be
quite bad to lose an election, right? It could be, right? And so sometimes what you really want to concentrate in a democracy is how are the losers treated, right? Are they still getting another shot? Kush janë humësit e kush fituesit do të qartësohet pas një muaji. Vendimi i gjykatës kushtetuese pritet të sqarojë gjithçka. Përkohësisht, derisa do hasim në një tjetër situatë ku e vërteta është perspektivë dhe shpresa përsëri një premtim.